Drejtoria e Përgjithshme Detare ka njoftuar lundurtarët dhe pronarët e mjeteve detare, si dhe operatorët në portet të Republikës së Shqipërisë dhe hapësirën detare, që gjatë datave 23 dhe 24 shkurt, Bregdeti ynë do të përfshihet nga era me drejtim veri-veri lindje, ndërkohë që forca e detit do të jetë 7 sipas shkallës Beaufort. Sipas dispeçerit Bujar Bala, pranë kapitenerisë së portit, menjëherë pas këtij urdhri, janë marrë masat për zbatimin e tij. Më të marrë urdhrin nga drejtoria e përgjithshme e administratës detare dhe kapiteni i portit Durrësit, u morë mas njoftuam gjithë anijet që kishim në gjuhë e ti, që të afroheshin, sepse pritesh nga ora 23 mbrëmjes të djeshme, që kohat për kejtësohesh. Kështu që anijet brenda këti orari u afroon dhe u ankoron në port, dhe çdo gjë situata është nën kontrol. Pa probleme, për moment që po flasim, s'kemi asnjë mjet lundrues në gjuhë e tij. Dhe sot prap nuk ne lejon kapiteneria edhe modi po që të dalim. Aktualisht, situata paraqitet e qetë, por do të vijojë monitorimi edhe gjatë orëve në vazhdim. Dhe për ditën e nesërme, po e njëjta situatë parashikohet. Gatishmëria është e plot, presim vetëm modin kohën. Moti ftohtë do të mbizotrojë edhe gjatë ditës së nesërme, ndonë se gjatë natës do të ketë një përmirësim të lehtë të kushteve atmosferike dhe ndërprerje të reshjeve bën të ditur meteo alë.